Futbolisti Skënderbeu Tendri Vrapi ka deklaruar se kampioni i Shqipërisë ka bërë një fazë të kënaqshme stërvitore në përgatitje për përballjen e turit të dytë eliminator të Ligës së Kampioneve me AZ-të Njefçit. Gëzojmë një gjendje shumë të mirë, sepse vim pas një faze përgatitore në Austri me kushte shumë të mira. Edhe pse jo që ta kurorizojmë komplet këtë fazë, qofse një rezultat pozitiv, do ishte akoma më mirë për Skënderbeun. Megjithatë, ai e pranon se në futboll duhet edhe pak fat. Jemi përkushtu, domethënë maksimalisht për këtë ndeshje, e cila nëse do kemi edhe pak fatin, mund të arrijmë një rezultat pozitiv. Korçarët kanë mbërritur të hënën në mbrëmjen e kryeqytetit të Azerbajxhanit Baku, ku të mërkurën duke nisur nga ora 18 me orën e Tiranës do të luhet ndeshja Njefçi Skënderbeu.